Pa shiko, unë në përgjithësi aty të fortë krahasuar me vitet jo, e kaluara. Nuk kemi lënë jashtë vëmendjes Me paterica do të Unë mendoj që Mateo, Mateo jo sepse është i fortë në kuptimin se çoç po bën, por Mateo me atë natyrshmërinë e vet është duke fituar shumë akses tek publiku. Tek publiku dhe po tregon dhe një djalë djalë të butë. Po një model tjetër, një model tjetër, djalë që ke qejf edhe ta shikosh, edhe po. Mbase një model po, munguar që i munguar i një djali që ka nevojë i kujdesshëm, po ka burra të kujdesshëm në Shqipëri. Burrat në Shqipëri janë kështu unë, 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 unë. Të shohësh një djalë si ai që është i kujdesshëm ndaj lëvizjeve që bën, ndaj asaj vajzës që prezumohet që e do, e kupton, supozohet. Ka një ndjenjë te Brikena dhe Mateo? Patjetër. Unë... Patjetër, po se të atë e po. kryqëzuar njëherë për, për punën e Brikenës. Jo, jo, jo s'ka gjë mua, kështu, po patjetër që ka, po... Brikenës i lexo, i komanduar Brikena. Brikenës i lexohet qartë nga gjuha e trupit, Dëshira për të pasur diçka me këtë djalin, diçka e lënë pezull me këtë djalin për shkak të kushteve që ne nuk i dimë, po, kategorike tek kjo gjë, por jo bindëse. Ti mund të jesh kategorike, por nuk je bindëse. Ajo ka frikë. Dhe ai e di këtë gjë. Dhe ai e di këtë gjë në përballjen që patën te Pulsanti.